Norma e interesit përfshin dhe kamat vonesat, po. Norma efektive e interesit i përfshin, po kamat vonesat janë përsektuar në kontrat, janë detyrime kontraktore, kur bë... Një sekund. Tani, të lutëm tani që mos të bëjmë, po shkojmë normal, dakor, se përdojtë... Antarët e komisionit duhet të marrin pjesë rregullisht në mbledhjet e komisionit. Kur një antar i ti thot rregulloria e kuvendit të Shqipërisë mungon pa shkaqe të arsyeshme për më shumë se 3 mbledhje rresht gjatë një sesioni, e ke shumë të vështirë ti rezistosh argumenteve. Domethënë, të lutem shumë. Aman, jo, vetëm për parime mos më fol atëherë, se nëse ke vështirë të citoj një rregullore të kuvendit për të dalë në mbrojtje me demek një deputeti që as i ka idenë kur një antar i ti atëherë ndërpritet mbledhja 2 minuta dhe kërkoj përjashtimin tënd nga komisioni në bazë të rregullores. Patjetër. Dëgjoj. Nuk je ke mahalla jote këtu. Dëgjoj. Do ta ndërpres mbledhjen një sekond. Dhe një sekund. Kem halla jote politike, sillu si duash. Edhe për ju zonja Tabaku, nëse unë marr rregulloren, citoj dhe nuk ke kurajën para hir se me demek dashkë të mbrojtosh, një sekond, do ta jap fjalën, ne mos do prit. Tani ka mundësi të dëgjosh. Se do kurajot që të dëgjosh një të vërtetë. Edhe vërteta është që unë po citoj një sekond. Ja pra, e kuptoj padurimin tënd dhe e kuptoj që e ke shumë të vështirë të dëgjosh një nen. Ndërpritet mbledhja 5 minuta dhe do t'i kërkoj në bazë të rregullores. Një antar mundon pa shkaqe të arsyeshme mbyllë mbledhje.